Kryedemokrati Basha e ka hequr mundësinë e koalicionit të partitë e reja të opozitës parlamentare. Lidhur me këtë çështje, ai është përgjigjur pyetjes së gazetarit Ismet Drishti. 970.000 shqiptarë që nuk votojnë. Nëse 970.000 shqiptarë do vendosin të votojnë Hajdarin, ose të tjerë si Hajdari që kanë krijuar partitë e reja, a do ishit i gatshëm të bashkonit votat tuaja me një kryeministre si Hajdari? Me që ke lodhë kot, paske marrë gjithë të rrugë për këtë pytje. Po bën zgjedhjet me 30 qeshor, palo zgjedhjet moniste, nuk ishte opozita, edhe pseudo opozita s'arriti do të merrte vota. Po ishte... Shqiptarët e kanë treguar fare qartë se nuk janë budallej. Kanë 30 vjetë. Në këtë proces, ta mbaroj këtu, nuk pas, vot... fal, një sekond, unë flas, ti flet, nuk ta heq fjalën. Me 30 qershor në votimet moniste, siç e di fare mirë, opozita nuk mori pjesë. Apo jo? Pse u do opozita, pa opozitën në fush, e pat vetë se si doli.